dhe nuk do mund të intimidoj Shqiprinë për të ndryshuar qëllimin e saj ndaj opozitës iraniane, një opozitë që lufton për liri dhe dignitet kombëtar të Iranit. Jemi në fushën e sigurisë kombëtare. Pa diskutim sot për Europën dhe botën, Vladimir Putini dhe regjimi i tij, Rusia është rrezik tejet madhor për paqen, stabilitetin në Europë dhe në botë. Në kuadrin e debateve të shpërthyera këto ditë të fundit, dua të Partia Demokratike deklaron savion. Një, Partia Demokratike si parti e interesit kombëtar të shqiptarve është forca e parë politike në Europën ish-komuniste që ka kërkuar që javët e para të themelimit saj antarësimin e Shqipërisë në NATO. E ka bërë këtë në një kohë kur të tjerët nuk kanë arritë ta bëjnë. 2. Partia Demokratike në qeveri është ndër forcat, është ndër vendet më të para që ka firmosur partneritetin për paqë me NATO-n në kundërshtim me interesat strategjike të Rusisë. 3. Partia Demokratike është forca politike që ka vendosur territorin e saj në dispozicion të instalimit të dronëve të para të Shteteve të Bashkuara në vitin 1993 në Europë dhe në dispozicion për manovra të mëdha të NATO-s në det, në ajër, në tokë. Ndërkohë që Partia Socialiste e Shqipërisë sill të aso kohë në parlament rezoluta të publikuara kundër bashkëpunimit dhe antarësimit të Shqipërisë në NATO. 4. Partia Demokratike në qeveri është forca politike që kundër interesave strategjike ruse antarësoi Shqipërinë në NATO. 5. Partia Demokratike në qeveri, duke kundërshtuar interesat madhore strategjike ruse, dha një kontribut historik në sigurinë e Shqipërisë dhe të Europës me rolin e saj të një rëndësie thelbësore në projektin e gazës sjellësit transadriatik, duke mos u përkulur as edhe joshur nga asnjë presion rus, ajo mbështeti, loboj për tapin duke parandaluar kështu pushtimin e korridorit të jugut të Europës nga gazi rus. 6. Në organizatat ndërkombëtare, Partia Demokratike në qeveri ka mbështetur gjithnjë çdo rezolut të sponsorizuar nga Shtetet e Bashkuara dhe vendet anëtare të NATO-s për sigurinë dhe paqen në botë. Lidhur me aferën Basha, sqarojmë savion. Në vitin 2018, ambasadori Donald Lu më solli në zyrë një dosje me një artikull të portalit apo gazetës Mother Jones për financimin me para ruse të Nik Muzin me qëllim që ky të lobojë për Lulzim Bashën dhe Partinë Demokratike. Në dosje, përveç artikullit të Mother Jones dhe një flete që tregonte se Nik Muzin ishte i regjistruar në Departamentin e Drejtësisë si lobist i kryetarit Partisë Demokratike Basha, nuk kishte asnjë dokument tjetër lidhur me këtë aferë. Lulzim Basha, i pyetur nga unë si çfarë qëndron pas këtij artikulli, më deklaroi se paratë e paguara për Nik Muzin janë paratë të mbledhura
në përputhje me rregullat diasporën shqiptare të Shteteve të Bashkuara. Dhe se artikuli nuk ka asgjë të vërtetë. Janë para edhe njërë të mbledhura në përputhje me ligjet dhe rregullat. Midis artikullit të gazetës dhe shpjegimit të Bashës, të cilin ai e ka deklaruar dhe publikisht shumë herë të shpjegim, unë kam besuar variantin e këtij të fundit. Më vonë, jam vend në djeni të faktit që Basha mbahej peng me dosjen Muzin dhe se çështja ndaj tij u mbyll në gjykat me ndërhyrje të Agaçit ku prokurori duke shkelur ligjin nuk bëri rekurs në çështjes në gjykatën e lartë. Kundërshtim flagrant me ligjin. Unë e kam denancuar këtë nga foltorja në foltore, këtë akt. Përveç kësaj, më vonë jam informuar se Basha kishte mashtruar dhe nuk kishte bërë mbledhje fondesh në diasporë. Pas këtyre informacioneve, vetë kuptohet, në arsytimin tim, se burimin parave të paguara mund t'ishte rus, pra ai që kishte shkruar Mother Jones, bazuar në këto informacione, me datën 14 prill të vitit 2022, kam denoncuar para jush në tek parlamenti financimin rus të Lulzim Bash dhe mbylljen e dosjes së tij ruse nga Edi Rama.